Bylykbashi. Zoti Bylykbashi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit që jeni me ne. Së pari dua t'ju pyes nesër ku vendi do të mbledhet në seancë plenare për të vendosur zgjatjen e gjendjes së fatkeqësisë natyrore përtej 24 prillit. Qeveria ka vendosur që data do të jetë deri në 23 qershor. Ju edhe në një reagim të mëparshëm e keni cilësuar këtë një veprim antikushtetues. Pse? Çfarë fshihet pas kësaj nisme të qeverisë? Antikushtetuese nuk është zgjatja e periudhës gjendjes së fatkeqësisë natyrore gjatë cilës mund të merren masa të jashtëzakonshme siç kërkon kushtetuta. Antikushtetuese është zgjatja me 2 muaj. Kushtetuta i jep qeverisë të drejtën në rastin e shpalljes një fatkeqësie natyrore, siç është rasti në fjalë, vetëm për 30 ditë. Pra, mund ta bëj këtë pa i marrë leje askujt të deklaroj gjendjen e fatkeqësisë natyrore dhe me afat vetëm 30 ditë. Nëse do t'i duhet ta zgjas, sepse masat janë pamjaftueshme për të përballur situatën, dhe kjo është normale, mund ndodhi, kështu siç jemi aktualisht në këtë situatë, qeveria duhet t'i drejtohet kuvendit, është ai sovrani, ai përfaqësuesi i sovranit që jep lejen, pra jep pëlqimin për një zgjatje tjetër, por nuk mund të jetë zgjatja më e madhe se afati fillestar. Atëherë pse është zgjatur me 2 muaj dhe jo me 30 ditë? Këtu është momenti i antikushtetueshmërisë që unë vetë në reagimin tim dje, duke arsyetuar, sigurisht mund të arsyetoj shumë më gjatë se sa ka, të shenjat janë jo tani, janë dhe më herët, që kemi një kryeministër i cili tashmë shquhet, të gjithë madje për fat keq thonë që po Rama kështu është autokrat dhe atë s'ka çe frenon, dhe kjo është shumë e keqe që njerëzit mendojnë një normalitet që një kryeministër është i tillë. Jemi përpara një afati ku kryeministri vendos dhe mund ta zgjasë sa dojë gjendjen e jashtëzakonshme. Ka një gjë, jo vetëm gjendja e jashtëzakonshme është e tillë sepse duhet t'i përgjigjet asaj fjalë, pra është e jashtëzakonshme. Kemi një situatë fatkeqësie, por duhet të jetë në proporcion me atë që po ndodh. Dhe shifrat që deklaron qeveria për 634 të sëmurësh, ku në spitalin COVID-2 shefqet Ndroqi është një numër që nuk kalon as 10 veta gjithsej. Dhe pjesa më e madhe e tyre e të prekurve janë shëruar. Dhe pjesa më e madhe janë shëruar, dhe është një rrjedhë normale, po themi, e kësaj situate. Mjekët janë heronj, ata po bëjnë punën e tyre në mënyrë të jashtëzakonshme, po problemi këtu nuk është ç'po bëjnë mjekët. Mrekullinë që ata bëjnë me aq vështirësi dhe aq asete që i jep qeveria në dorë. Është PR-i, pra qeveria dhe Edi Rama e kthen gjithë këtë histori në një histori PR-i dhe kontrolli i pushtetesh. Tani ç'kemi ne? Ne kemi një situatë të cilët duhet ta zgjasim dhe unë gjithashtu besoj që duhet të zgjatet, po ja ku kemi shtetet që janë pranë nesh. Italia që e ka deri në fillimin e majit. Franca e ka deri në 11 maj. Spanja po diskuton mesin e majit zgjatjen. Gjermania gjithashtu bëhet fjalë për ditët e para të majit. Në Amerikë përsëri në fillim të majit është zgjatja dhe ka dhe protesta. Po ç'të keqe ka atëherë sipas jush zoti Bylykbashi që kjo gjendje të zgjas deri në 23 qershor? Jo, nuk është 30 ditë më pak, 30 ditë më shumë. Pra nuk është kushtetuta nuk është një pa ta aprovojmë se nuk ka problem. Janë fjalë që shkruhen me pikatore pikërisht për të disiplinuar si funksionon ky shtet. Nëse japim qeverisë 30 ditë për gjendjen e fatkeqësisë natyrore dhe 60 ditë për gjendjen e jashtëzakonshme, kurse në rastin e luftës nuk ka kufi, se lufta nuk varet prej nesh, pra 60 ditë gjendje e jashtëzakonshme, ta zënë rast trazirësh e tjerë, është shërben afati për të matur efikasitetin e masave të marra nga qeveria. Qeveria nuk mund thotë 6 muaj, marr 6 muaj kohë dhe shohim me të bëjmë, sepse kjo lidhet drejt për drejt me diçka që kushtetuta e lejon në këtë situatë, qeveria mund dhe të mos ta zgjidhte ta bënte, por e ka bërë. Në aktin e shpalljes gjendjes së zakonshme ka kufizuar të drejta kushtetuese të shqiptarëve. Ja lejon kushtetuta. Por ne e dim që ata kanë kufizuar, pa thënë eksakt se si, të drejtën lirinë për të lëvizur të shqiptarëve. Ka kufizuar të drejtën e pronës, madje edhe me disponimin deri në atë pikë sa mund dhe ta shpronësimin pa nevojën për të dhënë kundër shpërblimin e drejtë, dhe të drejtën për të fituar mjetet e jetesës me një punë të ligjshme. Tani, në gjendjen e pandemisë të gjitha këto mund të ndodhin.
Por nëse ne zgjasim pafund, shqiptarëve fillon u cungohet jeta. Dhe ne e shohim, njerëzit kuptojnë nga të dhënat që ka dhënë qeveria, 634 të sëmurë, kur vendet rrotullnesh numrojnë me 1500, 2000 e më tepër të smurë. Në fakt, ka dhe një përplasje në këtë vendim që po merr qeveria, sepse nga njëra anë po ofrojnë lehtësira për hapjen e bizneseve, po lehtësohet edhe lëvizja e lirë e qytetarëve, dhe nga ana tjetër zgjatet kjo periudhë e gjendjes? Është kundër logjike ajo që bën qeveria. Pra, po të bëjmë analizën e thjeshtë, qeverisë i duhen shifra të ulta për të thënë kryeministër që unë jam babai që po ju shpëtoj u gjithëve. Tani, shifra e të vdekurve, që edhe një vdekur është fatkeqësi, ne kemi sot 27, vendet rrotullnesh kanë më shumë se sa ne, po jo shumë më shumë se sa ne. Flasim Maqedonia, Malizi, Serbia, Kroacia, Bosnia. Vdekjet janë një dhënë e sigurt, edhe pse unë në gjykimin tim, për shembull i referohem një rasti para pak ditësh ku një person me COVID-19 vdiq në spitalin Shefqet Ndroqi, dhe u tha nuk vdiq nga koronavirusi, po vdiq nga embolia pulmonare. Të gjithë po të lexoni, kuptoni që një nga rastet që ndodh për shkak të COVID-19-s mund të jetë embolia pulmonare. Unë nuk jam mjek, unë nuk jam specialist, unë lexoj që thot gjithë bota tashmë, kërkoni që thonë studimet në Itali dhe ta japin të fakt. Pra, nuk i duhet qeverisë të nxjerrë raste të më shumë se ç'duhet vdekjesh dhe më shumë se ç'duhet të sëmurësh. Po ky është problemi i madh. Se mjekët e kuptojnë shumë mirë ç'po ndodh atje. E shohim me sytë e tyre, është mirë, është keq trendin e tjerë me radhë. Ndërkohë për PR-in që i duhet kryeministrit për të thënë që unë po ju shpëtoj, ai thot, unë bëj më pak testime në mënyrë që të më dalin më pak raste. Dhe po ju jap, unë për fatin e mirë, sot ka një transparencë shumë madhe për gjithë të ditë për ditë azhërnohen faktet. Dhe për shembull, ne rezultojmë që të kemi bërë testim në raport me vendet rrotullnesh, vetëm 32.5% të Maqedonisë, 32.9% të Bosnjës, 24.5% të Malizi dhe 37% të Serbisë. Pra kaq përqindje. Pra jemi nga 3 deri në 4 herë më pak se vendet e tjera. Po jemi dhe më keq edhe se Kosova. Edhe Kosova ka kryer më shumë testime se ne. Po nuk po flas për këtë, nuk i kisha shifrën e Kosovës, kërkova një nga sajtet më të besueshme në lidhje me këto të dhëna. Dhe ç'a ndodh? Sigurisht që kur teston më pak, do gjesh më pak. Dhe nëse ne do të bënim të njëjtin nivel testimi që kanë këto shtete rrotullnesh, me një llogaritë thjesht, sigurisht që unë nuk jam, pra mund të kem një marrësh gabimi në këtë histori, po testonim sa Serbia, në nivelin e Serbisë, pra për 1 milion banor, ne do të kishim eventualisht rreth 2260 raste, apo 1340 raste në raport me Kroacinë. Gati 1200 në raport me Bosnjën, me atë testim që bën Bosnja, apo edhe gati 1700 raste në raport me Maqedoninë. Po Edi Ramës, kryeministër, nuk i leverdis kjo narrativ që është transparencë dhe informacion për publikun, që njerëzit ta dinë, ore, të bëjmë të jemi më të kujdesshëm kur dalim tek tregu, shkojmë tek supermarkata, kur dalim për të marrë rreze dielli apo për të marrë ajër të pastër, se mund të jetë më i madh rreziku se ç'na thot qeveria dhe njerëzit gabojnë, e marrin më të lehtë dhe bëjnë tani pse i duhet, pra Ramës i duhet një narrativ gënjeshtare në lidhje me sukseset e tij, jo të mjekëve, të tij, dhe nga ana tjetër, kjo nuk justifikon, shifra që ai jep nuk justifikon në mënyrë absolute atë që i kërkon, që është antikushtetuese. Pra, nëse ka nevojë që mbas zgjatjes parë, kësaj që duhet miratohet, po ta miratonte 30 ditë, vinte përsëri mbas 30 ditësh në parlament, justifikonte me shifra dhe me masa që duheshin marrë dhe thoshte më duhen 30 ditë të tjera. Pra, duhet kuptojmë një gjë. Ky 30 ditori është një afat kushtetues, i cili gjithashtu na jep të mundur që të masim efikasitetin e masave të marrë nga qeveria. Kuptoj. Në qoftë se e shtrin pafund, ne më pas mund gjendemi që na duhet të mbajmë ekonominë të mbyllur, të kufizojmë të drejtat pafund etj. Por shqiptarët sot janë në situatë ekonomike katastrofike. Pra po të dalësh shpesh sheh që dhe supermarketat kanë gjithmonë pak njerëz,
Pikërisht për shkakun se njerëzit po i harxojnë dhe ato pak rezerve që kishin. Po ata që janë pa punë fare. Po ata që nuk janë mbuluar nga këto paketat jo gjysmake, më pak gjysmake ekonomike të qeverisë. Pra ne sa më shumë e zgjasim, sa më shumë kufizojmë mundësitë ekonomike, aq më keq situata, por problemi është më ndoshta edhe më i madh se kaq. Po, zoti Bylykbashi, dëmtohet demokracia si mekanizëm që garanton pluralitetin. Pra, po kemi vetëm një kryeministër dhe të gjithë njerëzit që janë të mbyllur në shtëpi në një kontroll policor. Presidenti i Republikës Meta ka dekretuar sot edhe nismën e qeverisë për ndryshimet në kodin penal për shkelësit e karantinës. Partia Demokratike është shprehur kundër këtyre ndryshimeve. Po, sigurisht. Po ta lexoni, po ta shihni, ju shihni që është janë dispozita penale, të cilët jo vetëm ashtu si janë shkruar, që në gjykimin tim janë shkruar keq. Janë të tilla që japin mundësi për një abuzim të frikshëm. Përse shkelen të drejtat e njeriut? Po, ta vëmë në kontekstin asaj që po diskutonim. Nëse do të aplikojmë këto dispozita për një periudhë të gjatë, numri personave të cilët mund të arrestohen dhe më pas të dënohen për shkak këtyre dispozitave të reja mund të jetë shumë i madh. Se njerëzit nuk janë në gjendje ta caktojnë se ata po bëjnë një armë lëvizse në territor. Pra i thot njerëz, rrini qëndroni aty, ju mbyllun aty, për ndryshe unë ju arrestoj. Dhe keni parasysh, kjo nuk do të jetë një histori, se është histori pak e gjatë që derisa shkoj tek dënimi përfundimtar nga gjykata një gjë e tillë. Ajo që i intereson Edi Ramës është mundësia që të përdori policinë për të arrestuar njerëzit. Diku në një mas caktuar kjo mundet vlej, se ka njerëz që vërtet e thyen karantinën duke i bërë dëm jo vetëm vetes vetë, jo vetëm familjarëve, por edhe tjerëve. Por frika është mekanizmi me cilën ai luan. Tani, sa më shumë e zgjasim ne periudhën e për 2, 3, 5 muaj, imagjinoni sikur vi përsëri në parlament mas 2 muaj, thotë më duhen edhe 3 muaj tjerë. Aq më gjatë janë këto dispozita represive penale, ku askush nuk merr vesh se kë infekton, se hajde ta ndajmë që dikush u infektua me virusin e X-it apo të Y-it, pra ne kemi mundësi që nëpërmjet këtyre dispozitave të bëjmë dëm. A do duheshin? Edhe mund të do të duhesh. Po unë gjykoj që ato dispozita ishi ashtu siç janë problematike dhe do të ndikojnë edhe më shumë në, po themi, në cënimin e të drejtave të qytetarëve në këtë periudhë. Po, Partia Demokratike është kundër këtyre ndryshimeve, ishte kundër këtyre ndryshimeve zoti Bylykbashi, megjithatë presidenti Meta dhe kryeministri Rama duket se janë bashkuar në këtë situatë pandemie. Po flitet për një paqëtim mes tyre. Si komentohet në Selim Blu kjo frymë e re, armpushimi apo bashkëpunimit, ta quaj? Unë nuk dua të bëj spekulim në lidhje me këtë gjë. Presidenti i Republikës ka bërë një detyrë të tij, është shprehur në lidhje me një ligj që tashmë ishte miratuar nga parlamenti dhe duhet të gjente arsyet e tij për ta nëse do ta refuzonte apo do ta linte në heshtje të kalonte. Gjeti një rrugë e cila në fakt nuk ka precedent më të mëhershëm, ku presidenti bëri amendamente dhe i çoi në parlament, sepse në fakt është një gjë që nuk është praktike dhe normalisht ndoshta nuk duhet ndodhë në këtë formë. Por nuk ka rëndësi, domethënë se dispozitiv miraktoi parlamenti. Ajo që po them është kjo, domethënë që ato dispozita janë problematike sepse do të krijojë edhe më shumë represion mbi shqiptarët. Në vend që shqiptarëve po çështja është që mbrojtësi më i madh i Kushtetutës gjatë këtyre muajve të fundit, presidenti i Republikës i miraton këto që ju i quani shkelje të Kushtetutës dhe lirive të njeriut. Në fakt presidenti i Republikës i ka rënë mbi kurriz që të bëjë garantin e vetëm dhe të madh Kushtetutës. Ka atë rolin, por në Kushtetutë nuk është presidenti garanti i Kushtetutës. Garanti i Kushtetutës është vetëm gjykata kushtetuese. Dhe gjykata kushtetuese e dyni shumë mirë, i ra pandemia e vettingut dhe e mbylli gjykatën kushtetuese. Tani ne e dim atë shumë thjesht që bajamet dikur thoni hiqi tonsilet, hiqi se është më mirë se mos smuesh, ndërkohë sot me mjekësinë moderne thonë më mirë kuroji, sepse të mbrojnë kur të vjen infeksioni. Ç'ndodhi, ne i kërryem, i hoqëm gjykatën kushtetuese dhe tani që na ka ardhur eventualisht pandemia e autokracisë kryeministrit, nuk kemi askënd që ti thot stop pak, këto kufizime që po bën ti janë në disproporcion, se kjo është gjë shumë e rëndësishme. Kushtetuta lejon kufizimin, Konventa Europiane e Drejtave të Njeriut e lejon kufizimin e të drejtave në raste të këtij lloji, por në proporcion me situatën dhe arsyen që ka shkaktuar. Dhe me që përmendet konventën, zoti Bylykbashi, ka një tërheqje të pjesshme të Shqipërisë
nga Konventa Europiane të Drejtave të Njeriut. Çfarë do thotë kjo? Kërkohet tërheqje nga disa nene, nga neni 8 për shembull, gjë që nuk e kanë bërë vendet e tjera të rëndësishme europiane. E kanë bërë vende si Letonia, Maqedonia e Veriut, pra vendet i quajmë të dorës së dytë, jo të rëndësisë të dorës së parë, si Gjermania apo Italia. Mundësin, ajo nuk quhet tërheqje, në Konventën Europiane të Drejtave të Njerëzit quhet shmangje nga një numër i caktuar nenesh. Dhe i jep mundësin konventa shteteve anëtare, përfshirë dhe Shqipërinë, që të shmanget në situata të këtij lloji, siç mund të jetë lufta, pandemia e tjerë. Sa kohë mund të zgjasë kjo tërheqje? Atëherë, sigurisht që është e përkohshme dhe është detyrim për çdo qeveri që të njoftojë Këshillin e Evropës, të thotë cilat të drejta janë kufizuar, ta specifikojë në detaj dhe të thotë arsyeën pse. Tani këtu në fakt vlen të themi dy gjëra shpejt. Së pari, ata kanë bërë kufizimin e çdo lloji të gjitha drejtave që ka dhënë mundësi kushtetuta. Bamba të gjitha me radhë. Ndërkohë nuk japin as masën me sa kufizohet. Pra, ne sot nuk e dim nëse qeveria mund vendos me akte tjera të shpronsoj prona dhënë pa kundërshpërblim, se të thotë ma ka dhënë kushtetuta këtë drejtë. Ne nuk e dim për sa kohë mund të aplikoj kufizimin e lirisë lëvizjes. Kemi dhe një shkelje të një të drejtet konventës, që e ka dhe deklarata universale të drejtave njeriut edhe konventa për të drejtat politike dhe civile, që është e drejta për të kthyer në dhe. Kjo historia e riadetësimit, njerëzit që u lanë me ditë të tëra në jashtë kufirit, është një shkelje flagrante e kushtetutës shqiptare dhe e konventave, përfshirë Konventën Europiane të Drejtave të Njeriut, se është një drejtë e pa kufizueshme. Ka dhe një problem tjetër, fakti që i detyrojnë të bëjnë 14 ditë karantinim në hotele me paratë e xhepit. Karantinimi është një kufizim i lirisë për të lëvizur dhe ai është normal. Po, mund të jetë një karantinim brenda shtëpisë për shembull. Po sigurisht. Madje edhe kur i kanë vënë jo brenda shtëpisë, shtetet e tjera i kanë lënë nëpër hangare, në aeroporte pa isura etj. Kur i kanë për shembull ata që erdhën nga Wuhani në Shtetet e Bashkuara apo në Mbretërinë e Bashkuar, i garantuan kushtet, po ishte falas shteti, se ka detyrim shteti që të ndërhyjë në këtë rast. Para ne kemi një histori të një shteti i cili harxhon 120 milion euro për 12 kontrata koncesionare dhe nuk vën dispozicion para për çfarë? Për të garantuar shëndetin publik dhe për të garantuar drejtat e individëve e shtetasëve. Pra ne jemi në situatë absurdi dhe ndërkohë Edi Rama në mënyrë fare kështu pa problem e zgjas 2 muaj. Por si u ta zgjasë 6 muaj? Po, zoti Bylykbashi, imagjinojeni drejtat tuaja t'ju kufizohen për 6 muaj, ndërkohë që pandemia fillon e zbehet, ndërkohë ekonomia shkon me kokë në grop. E kuptoni që pra ne po na vin një pandemi ekonomike dhe një pandemi drejtash njeriu dhe demokracie, e cila do të jetë me pasoja afatgjata. Mos harroni diçka, unë kam pasur rastin dhe sot ta them. Janë disa rregulla që vendosen në kushtet e gjendjes jashtëzakonshme, të cilat nesër mund të qëndrojnë gjatë. Pse? Edi Rama është duke i futur njerëzve, duke i rikthyer idenë që polici dhe kontrolli politik, kontrolli dhe i trupit, pra i jep të drejtën të kontrollojë dhe pa një mandat, një nga kufizimet që është, mund të jetë normale. Në Itali që ka 24.000 të vdekur, dalin në rrugë me një vetë deklarim, thotë po shkoj për punë ose për këtë gjë. Kurse këtu duhet të marrësh lejen në polici. Dhe dalë nga dalë shqiptarëve, Edi Rama shpreson të kthejë frikën nga shteti policori që ai ka krijuar. Kjo është për cilën unë dhe gjithë kolektivi mi ngrem zërin, po kjo do të jetë e medias, do të jetë e shoqërisë civile, çdo individi. Mbas në momentin maksimumi për një vit ne kemi zgjedhje. Zgjedhjet nuk kufizohen, zgjedhjet parlamentare nga gjendja e situatës së zakonshme, po pse do të çuditeni ju nëse u del një ekip mjekësor i qeverisë apo një polic ju mat temperaturën e thotë e keni 37.2 gradë e përjedhoi ju nuk keni drejt votoni. Po. Ka asnjë gjë çuditë për këtë. Zoti Bylykbashi, Partia Demokratike këto ditë po denoncon edhe tenderat e qeverisë për blerje të pajisjeve për pandemin, maska, testime, disa fish më të shtrenjta. A mundet që gjatë kohës së zgjatjes së kësaj gjendje të fatkeqësisë natyrore, qeveria të ketë drejtën që të kryej edhe më shumë tendera sekret të fshetë? Me çka unë parasysh, janë duke përdorur nenin 6 të ligjit të prokurimit, i cili jep mundësinë qeverisë që të shmangë nga procedurat standarde të prokurimit. Ajo edhe
me sa duket edhe i ka quajtur si sekret. Tani, problemi këtu është që qeveria është duke përdorur një situatë jashtëzakonshme për të unë e kuptoj që do t'i duhet ka të nevojshme që të gjej pajisje shëndetësore në burimin më të shpejt mundshëm në satësi më të madhe të mundshme. Po kjo nuk do të thotë që të masakrohen financat vërtet të varfëruarat shqiptarëve dhe të blej me 2 fish, 3 fish apo 4 fish të çmimit që gjendet në tregun me pakicë në Tiranë, për shembull të maskave apo të pajisjeve të tjera apo të testeve. Kështu që, domethënë, e kam thënë në rastin kur ra tërmeti, në këto situata janë ushqim perfekt për peshkaqenët e parave publike. Ata që turren për të shqyrë llokmën e çdo lloj paraje publike, sepse nën petkun e situatës jashtëzakonshme shpresojnë që të bëjnë para dhe nesër dalin më të pasur se sa që ishin para se të shpallesh pandemia. Dhe këtë e bëjnë vetëm njerëzit që janë pranë qeverisë, askush tjetër. Zoti Bylykbashi, ju falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë Skype. Faleminderit që ishit me ne. Edhe një diçka të vogël fare, nëse ma jepni mundësinë. Bëni shumë. Një gjë që unë e vëre me shumë shqetësim është edhe aplikimi i represionit dhe gjobave në mënyrë selektive politike. Jo më larg se sa këto ditë, kemi bizneset të cilët kanë afiliacion të djathtë, të cilët nësi ishull në mes të detit, janë goditur vetëm ato me gjoba. Për çfarë biznesesh e keni fjalën? Bizneset fason e tjerë, pra janë goditur vetëm me një background të qartë politik. Dhe ju do të shihni që kjo do të dalë gjithmonë tepër. Sa më shumë zgjatet kjo situatë, aq më shumë është risku që njerëzit të goditen në ato drejta që ata kanë dhe mundësinë për të bërë biznes pa pyetur qeverinë. Tani për çfarë arsye i kanë gjobitur, shkurtimisht? Çfarë pretendimi kanë nxjerrë qeveria për ta bërë? Ju e dini, nuk sepse X apo Y nga, po themi 100 apo 200 punonjësit nuk ka maskë. Ndërkohë që ajo që është më e rëndësishme sot është, ndërkohë që disiplinohet. Partia Demokratike ka kërkuar për shembull mbylljen e fasonëve, të call centerave të tjerë. Qeveria nuk do t'i mbyll. Po ajo që është më e rëndësishme, nuk rënohen bizneset me represion, por ndihmohen që ndërkohë që vazhdon përpara ekonomia, ndihmohen që ato të zbatojnë rregullat, por ajo që është më e keqe është selektiviteti politik. E kuptoj. Unë të fakte kam të regjistruar e përjedhoj thashtë mendova që është e drejtë dhe ta denoncoj. Ju falenderoj shumë, zoti Bylykbashi. Faleminderit dhe juve. Nderuar teleshikues, parashikimi i motit dhe kthehemi pas pak.